E kuptoj. Kjo është vërtetë. Okej. Me le, un kam një mendim patjetër. Për te profesionalizmit që unë ja vlerësoj shumë Zotit Manjani edhe ai e di këtë, kam një mendim tjetër për këtë. Unë mendoj që nuk ka asnjë problem për sa kohë këta janë subjekte që e kanë pranuar me vullnetin e tyre të lirë. Që të besh pjesë e BKH-s dhe SPAK-u duhet ta pranosh këtë si kriter, si kusht. Nuk ta detyron njeri, është kriter pranus. Pra që të bësh pjesë duhet pranosh këtë kriter. Po përgjohesh, pra ti je shumë vetëm ti, edhe familja. Po, po pra deklarojnë të ardhurat gjithë. Tani situata e Shqipërisë sui generis është një situatë ekstraordinare e korrupsionit, e luftës që duhet bërë me radhë me radhë dhe masa duhet jenë të tjua. Pra s'kemi ligj. Për sa kohë, e po të shpjegoj, për sa kohë, mendimi im ky, për sa kohë këto masa janë të njohura nga subjektet që i pranojnë, për mua nuk ka asnjë problem. Për mendimin tim, ne mund ta bëjmë edhe për kryeministin e vendit këtë gjë, që një njerëz që pranon vetë kryeministër pranoi që të jetë absolutisht tërkohës nën vëzhgim. S'ka problem fare. Pse? Pse? Ai është zyrtari i lartë i shtetit. Po s'ka problem. Ata nuk të vëzhgojnë me kë flenë në dark apo me kë shkëmbejnë mesazhe erotike. Pse? Ata të kontrollojnë, ja, po të shpjegoj ju. Po i përgjohet telefonin, jo, të shkruajmë. Jo, unë kam këtë mendim. Tër diskutimi është ti a bën korrupsion apo jo? Ti a kapesh nga krimi organizuar apo jo? Mendimi im, mund të jetë gabim, mos të ndërpreva, mund të jetë gabim. Për mua, për sa kohë antarët e BKH-s dhe të prokurorisë posaçme kanë pranuar gjukatën, këtë krim. Gjukatën, lërja ato, edhe gjukata. Gjukatë si më është, mi po, palet, po, po, qa thutë? Për sa ko ata mes dëshirës për të bërë këtë karrierë dhe kriterit për ta pranuar këtë standart, kanë pranuar ta firmosin, nuk ka më diskutime, ka pranuar ai vullnetin e vetë lirë. Mund të rritë se, të lutem, ai mund mos e pranoj, vazhdon prokurori zakonshëm, si nuk e qon njeri me detyrim. Por dhe karrierë nivelet atyua, dhe të shmangë shto kriterë nuk ka kuptim. Tani Shqipëria... Jo, nuk i vendos fare në një presion. Pse? Pse si vendos në një presion?